rapsodi Alina Madan Krasniqi. Ai ishte njeri I fjalës, këngës dhe shpirtit shqiptar. Me zërin dhe vargjet e tij na la kujtime që nuk shuhen. Edhe pse mungon fizikisht, ai jeton me këngën që këndohen ende sot nga djemt dhe ndryp nipërit e tij. Do ta kujtojmë gjithmonë me respekt, kënaqësi dhe mall. Qofti përjetshëm kujtimi I tij. Ndërkohë, unë kam një poezi të shkurtër për gjyshin tim. Kujtoj për gjyshin. Nga jeta ndave u bën dars rivjet, por unë besa jote nuk të harroj për jetë. Gjyshi im rapsod me këngë qifteli, gjithë bota të njeh këngën tënde e di. Sa shumë më mungon, sa shumë të deshta gjyshi im, por tani të kujtoj me lotë e mallëngjem. Unë doja që me gjyshin tim të rriteshim bashkë të dy, por tani veç me Aliun e vogël e heqi mallin për ty. Tani është rradha për redaktorin e librit, kritikon letrar, studiusin, shkrimtarin, një nga emrat e shquar të letërsisë shqipe, zotin Per Buzhani. Shëndetje për gjithë të përmeshëm, edhe përmeshë që në hanat nga Tirana, Tropoja, edhe për Bacëllil, për fashus komunës, që da mos dhe para mësëndet, që dhe njështë e letra që gjenë këto. Është një auditorium, ka që gjenë dhe ndërruar në një përvërim një libri që është I rëndësishëm. Dhe kur thëmë rëndësishëm, ka parasysh edhe 3-4 gjëra tjartë. Se Shmeti shpesh nga ka të buar në këso botimesh, dhe në të themi haltas, në botimin e këtyre librave, I Shmeti është idealist. Librat I financon vetë. Dhe kur e them vetë, ka parasysh që Ministritë e Drejtorit e Kulturës e pa morë parasysh që në komunale ku gjatë në kanë obligim që për kujdesen, për trashëgiminë e tonë, për botimin e librave dhe për gjërat të tjera këtu. I Shmeti zakonisht thotë dora e parë, është botimi I parë është I libra, por vjen edhe dora e dytë ose botimi I dytë I libra sigurisht atë tjetër të timoj kështu. Është e mirë që libri na të bën gjithëve, ndoshta në frymën e titullit rapsodi Ali Krasniqi Fishniku I këngës. Prandaj me të bime le ta quajmë të bim fishnik. Ndryshe ndoshta nga shumë të bime tjera që mund t'i dalë tabore të ndryshme, libri I bashkon. Prandaj këtu është fishnikëria e tij. I bashkon edhe të vlerat të përgjithshme. Qofshin ato të librit, të trashëgimisë sonë, të kulturës, por edhe të këngës për që këngë, për gjithçka tjetër, sepse kënga nuk njeh tabore, është vlerë e përgjithshme. Dhe qoftë në luftë, është një lojtare që nga njëherë njerëzit e deformojnë me vlerësime, nuk është një sekti të saktuar, por është një kopi. Sepse luftën e ka bërë kopi shqiptar kryemu që ka. Dhe në frymën e kësaj edhe këngëtarët shkruajnë. Me lexoj pak vazhde që vetë rapsodi Ali Krasniqi ka thuar. U bë qielli si vulkan. Toka gjakun nuk e mban. Unë shikoj në tym dhe flak, si ndajnë burrat nga gratë, o për çka nana ka bo djali, o për me I dalë, s'kjanë për balë, unë do të luftoj me zemër plot e me push, e ata me top. Kush lufton në ato male, është ushtria shlirimtare, kush lufton për këto troje, kush Kosovës I bën roje, mbushën trenat për kufi, o mbushën varët plot me fëmijë. Unë shikoj nanën edhe më thot, s'mund të qaj se s'kam as lot. Unë shikoj nanën dhe më thot, s'mund të qaj se s'kam as lot. Do janë disa vazhdim.
mos ju marrë shumë kohë kështu. Nderuar Masali, të nderuar bashkëkëngëtar të Ali Krasniqit, të nderuar bashkëautor Janus Mazreko dhe Ismet Krasniqi, ju që sot u mbledhëm ta kujtojmë në një mënyrë pak më të veçantë Aliun ton të dekshëm, duke parë në faqet e librit të këtyre dy autorëve, shpresojmë që kështu në një mënyrë së paku do t'i dalim hakun për një pjesë të atij kontributit të madh që dha Ali Krasniqi gjatë jetës së tij. Shoh këtu të mbledhur nga kryeqyteti shqiptar, nga Tirana, disa qytete, nga Prishtina, nga gjitha shumë qytetet të Kosovës. Me këtë rast, unë ju përshëndes dhe ju dëshiroj qasje të këndshme me librin dhe për librin e Ali Krasniqit. Përshëndes edhe familjen e nderuar të Ali Krasniqit, si dhe krasniqve të tjerë, trungut të këngëtarëve dhe rapsodëve nga Ndërnoci. S'pëm marrë shumë kohë, unë jam shumë i nderuar që recensën e profesor doktor Behar Arllatit do t'ju paraqes në një version pak më shkurt sepse është vajli i gjatë. Profesor doktor Behar Arllati, recensë Ali Krasniqi, livruesi i den i këngës shqipe. Vështrim rreth monografisë kushtuar Ali Krasniqit të autorëve Ismet Krasniqi dhe Ismet Janus Mazreku. Monografia kushtuar Ali Krasniqit të autorëve të sapo përmendur është edhe një vepër nga fusha folklorit që i shtohet fondit e veprave që kushtohet kontribuesve meritor të kësaj fushe. Kjo vepër ka disa të veçanta të cilat ndoshta edhe mund të veçohen si fakt se autorët kanë përmbledhur mendimet dhe përvojat për figurën e Ali Krasniqit dhe çudit fakti sepse Ismet Krasniqi i takon derës së njëjtë me Aliun, që do të thënë se ka mundur të shkruajë vetë një libër, një histori, por ai përcaktohet për bashkëautorësi me Janus Mazreka, si dhe mbledh mendimet dhe përshtypjet e të tjerëve për te. Te do ta quaja modesti të Ismet Krasniqit, por dhe ikje nga egoizmi që zakonisht ka kanë autorët e ndryshëm e të cilëve u vjen ndonjë rast si ky. Ismet Krasniqi preferon të jetë vetë autor duke pasur frikë kursin e subjektivitetit dhe orientohet ka mendimet të tjerëve, që të tjerët ta thonë mendimet e tyre për këshillinë e parë të tij, Ali Krasniqi rapsod, Ali Krasniqi fisniku i këngës. Dëshmi autoriale të personaliteteve që kanë njohur dhe që kanë pasur rastin të takojnë një kohë me personazhin e kësaj monografie. Ali Krasniqi dhe muzikantë të tjerë që kanë muzikuar me temë si dhe fotografi dokumentare të cilat sikur vullosin karrierën e tij 70 vjeçare të Ali Krasniqit. Mënyra e të sjellur si dhe qëndrimi në udhë që në shekullin 20 edhe më herët ka përfaqësuar institucionin vetëm që ka shërbyer për më shumë fusha në problematika si ndarjen, drejtësisë, orientimin profesional të rive, quhet muzikë fshatareske, sepse emërtohet nga orkestra e fshatit që e kishin me përbërje instrumentet kordofone, aerofone, idiofone, që nënkuptohet instrumentet me tela, çiftelia, shakia, primi e me vonë violina, instrumentet më të fryrë, fyelli, kavalli, peshnica, gojtja, si edhe instrumentet më të goditura me tingull të përcaktuar, daire, daulja, përkundër kësaj edhe muzika qytetare e merr emrin sipas orkestrës në përbërje, klarinet, gitar, fisharmonik, kontrabas, daire, flaut e tjera. Ismet Krasniqi Lala dhe Janus Mazreku për edukimin e brezëve të shumë për marrjen e vendimeve më rëndësishmëre për shurjen e konflikteve, si dhe për shumë çështje tjera më rëndësi, dhe ishin ata pjesët tonë të bashkëkohët të cilët kryen këto punëra me kaq rëndësi për kombin. Duke qenë se Salih e Feris Krasniqi kishin një dallim të madh me moshë me Aliun, domosdoshmë
pas tij. Figura e Ali Krasniqit mundet dhe duhet analizohet nga dy këndvështrime. Nga këndvështrimi pleqnar folklorik dhe nga këndvështrimi prekëngëtori e instrumentisti. Nga këndvështrimi i liburit të del oda tipike, Ali Krasniqi sugjerimet, rrotullat e odave dhe ndërhyrjet në momente të caktuara të duhura, plotësoi së pari fëmijët e pastaj të gjithë ata që kishin nevojë për të. Në këtë mënyrë mund të thuhet me plot gojë se Ali Krasniqi e ka kryer misionin e tij për burri, babai e gjyshi në mënyrën më të mirë të mundshme. Për më tepër, numri stërmadh i njerëzve që kanë vizituar odën e tij flet më së miri se sa ka qenë i preferuar e i kërkuar si njeri me mendje të ndritur. Rapsodia e Ali Krasniqit, fisniku i këngës. Në këndvështrim prekëngëtari, instrumentisti duhet pranuar se Aliu ishte një figurë komplekse dhe s'mund të trajtohet vetëm nga aspekti folklorik, i cili e shteti manget pa këndvështrime dhe analiza studimore muzikore. Dhe përderisa kushdo studiues mund të flasë për meritat e tij nga aspekti i këngëve të interpretuara, si teksti kushtuar atij e këtij, kushtuar asaj e kësaj, gjatë luftave, edhe është vështirë analiza muzikore se si ka kënduar, çfarë ambituesi, të cilat instrumenti lunante më mirë e më pak i luante. Ai ka kënduar më bukur këngët epike apo lirike. Sa emocione ka transmetuar të dëgjuesi, sa ka thithë përvojë nga këngëtarët të tjerë më të vjetër se ai. Për kohën që kam ndjekur dhe kam kaluar me të, kam kuptuar se Ali Krasniqi, posa Salimit e Fërisit, ka njohur mirë kolosët e këngës. Këto ka qenë fshataresë, mos më pëlqen, por si një ndryshe rapsodët dhe konkretisht Dervishaqa, Dur Shyti, Demush Neziri, Riza Blaca, që ishte aty këtu, aty afër diku me moshën e Ali Krasniqit. Pastaj ka shumë shalës, Qamilit vogël, Tahir Denicës, Augustinit, Sufka Dishanit, Halim Veçës, Murat Pajezitit, pastaj me pak e me të bashkë Bajrzoda, Sef Mleqani, Rifat Berisha, Demir Krasniqi, Marosh Krasniqi, Osman Glareva, Vllazër Qete, mandej kishte njëri me të dëgjuar dhe përisa Stresin, që e kishte vdekur në burgun e Nishit me çiftëlinë në dorë në vitin 1947, dhe një e mirë me pothuajse të gjithë këngëtarët, Ismet Krasniqi, Lala dhe Inuz Mazreku. Rapsodët më të rinj në moshë duke njohur gjithë këto kolos të këngës rapsodike, domosdoshmë, edhe Aliu kishte marrë shumë nga ta, kishte mësuar nga ta. Në një rast kur u provokua me një pyetje të thjeshtë se kush ka kënduar më së miri këngët e pikët të Dem Ahmetit, Ahmet Delis, Nak Berishës, Qari Lazit e tjerë, unë mendoj Dervishaqa i thash, secili ka kënduar në mënyrën e vet, ka ndryshuar secili, se asnjëri s'ka kënduar në të njëjtin variant. Dervishi pa shujbe është ndër më të mirët, ma ktheu Aliu. Duke ditur se Ali Krasniqi ka njohur disa nga instrumentet kordofone me tela, s'do mend se ka qenë dhe jo pak virtuoz. Instrumentet të sharkisë kishte më për zemër pasi vetë instrument për shtypjen e mashtisë, përderisa në fakt instrumentistët e sharkisë profesionalisht njihen si dembel, pasi sharkia ofron shumë më pak virtuozitet se sa për shembull çiftelia apo primi. Ali Krasniqi këndonte bukur, edhe pse nuk kishte forcën interpretative si të Sali e Feris Krasniqit, Augustin Ukët apo Riza Bllacës. Zëri i tij ngjallte shumë emocione, qoftë kur këndonte këngët epike, historike, qoftë kur këndonte këngët lirike. Pak gjatë.